Sekretar! O, sekretaru! Unë deshta mi njëftut që Lata ma besoj që sot me ullheshu në luen kunder Rahovecit. Po e vysi për tjerë, hajde ma shpej. Për tjerë? Pire në stoj pra e futbol? A zot jem! O, oh, haken shpia, benaka. Ngëm, hajt këthej ta filxoni në kalte ma të qka përqen atë të fotografi, qka përdyr këtë. Jo, ty be as kështu ngu, a di se kështu menu një lovoqkes, e kom gjithë siguresën a ju, se mos përprejk na i fmi ato. E ku në voj ma të gëm? Po nuk e di, bre, nuk e di, nuk e di, kujdes, kujdes, kundërshtari, kujdes. A, thom një i temana. Që në shë pasën? Pas të vo vetë të spadente. Kush bre spadin? Pa tje e pesa po në kërkon heqe gjuvite. Unë e shëtoj penallin e parë. Je, bre se speqetet e i bëkshtet, jem. Unë e pizuj ketë penallat. Bravo! Bravo.